edhe një herë sheshazi, shtrirjen pandemike të dhunës ndaj vajzave e grave, por edhe për të kërkuar që ky shtet të mos të na trajtoj më si qytetare të dorës së dytë. Jemi këto me që e dim se dhuna ndaj nesh është dhunë e organizuar dhe e sponsorizuar nga një zinxhir institucionesh shtetërore e jo shtetërore dhe jo çështje individuale. Hiq më larg se 5 ditë pasi e shënuan 8 marsin për ta denoncuar dhunën ndaj çikave e grave në Kosovë, si vazhdimsi e kësaj dhune të ushtruar, u dëshmua të hënën kur mediat raportuan që dy burra kanë rrëmbyer e dhunuar një vajzë nga Marisheva. Fëmiu që në raportën e policisë figurante si person i zhdukur, në fakt u gjend në një shtëpi në Drenat e përdhunuar. Teksa ne jemi në luftë të përditshme për të mbrojtur trupat tonë, shteti ose hesht ose bëhet bashkëfajtor në dhunën që ushtrohet ndaj nesh. Jemi të vetëdijshme që ky rend i dhunshëm patriarkal, që këtë javë çoi në përdhunimin e një fëmije, ushqehet nga vetë shteti. Janë njësër sjelljesh dhe praktikash institucionale që vazhdojnë të prodhojnë gruan si qenje inferiore e të dhunueshme, e burrat si dominues, të dhunshëm dhe të pandryshueshëm. Andaj dhe ne jemi këto për ta denoncuar dhe kundështuar këtë dhunë të institucionalizuar që po na bëhet të gjithave neve. Ne sot vim edhe një herë para kësaj qeverie për të kërkuar llogari për dhunën që hapta si poshtrie ndaj nesh, shoqeve tona, vajzave dhe grave anëmban Kosovës. Vim këtu për të kërkuar nga ky pushtet që ta trajtoj sigurinë e vajzave dhe grave si urgjencë kombëtare dhe jo ti paraqes ato si raste të minimizuara. Për diri sa vajzat dhe grat vazhdojnë të ngacmohen në shkolla, puna, të kërcnohen, të rëmbehen e dhunohen e të vriten, ne nuk mund të sillemi si kur jetojnë në një shtet të lirë dhe të drejtë. Kërkojnë qëronjohje